shefi i qeverisë ka vizituar në pasdite në sot me qytetin e Gjirokastrës. Si fillim ai ishtë ndalur në hyrje të qytetit ku dhe zhvillohen punimet mbi parkun e Virojt si dhe pedonalin. I shoqëruar nga 5 deputetët e qarkut Gjirokastrës si dhe kryetari i bashkisë Flamurbime, ka inspektuar punimet në parkun e Virojt, si dhe më pas ka ndjekur nga afër punimet që po zhvillohen në ndërtimin e pedonales, e cila do të rritë qytetin me parkun e Virojt, përfshirë këtu dhe kaldrëmin e pjesës muzeale, me i fond prej rreth 4 milion euro. Kryeministri Rama gjithashtu është ndalur edhe në gjimnazin Siri Shaplo, ku ka parë në brëndësi të ambjendeve të shkollës punimet e kryera të cilat tashmë janë përfunduar dhe pritet vetëm mobilimi i saj. Pas përfundimit të inspektimit të punimeve në një prononcim për mediat për sa i përket trashëgimisë kulturore të Gjirokastrës, ai u shpreh. Faktikisht, qyteti fillon të marrë frymë dhe projektet e kantierit tonë të rilindjes fillojnë të marrin formë, duke i dhënë Gjirokastrës shpresën e humbur për kaq shumë vite, dhe duke kryer vëmendjen e këtij fesari madh i trashëgimisë sonë kulturore. Ne do vazhdojmë të bëjmë për Gjirokastrën edhe më shumë dhe që tani e kemi mbajtur zotimin që në qeverisën tonë Gjirokastra do të marri më shumë vëmendje dhe më shumë financime se sa në 20 vite të shkuara të Mbretërisë së Bashkuar. Megjithatë, edhe në vitet e ardhshme, kjo do të vazhdoj dhe Gjirokastra do të rifilloj të shkëlqej si që ka hije, fal qeverisjes socialiste dhe progresiste. Pas përfundimit të fjalës së tij, ai është drejtuar në ambientet e kinoteatrit Zikni Sako, ku është zhvilluar me dyert të mbyllura mbledhja me drejtuesit lokal të koalicionit qeverisës.